çështjet e Shqipërisë, marrëdhëniet e saj me investimet amerikane, ku pritet që të ketë zgjerim të tyre, ku kemi ne avantazhe në raport me, le të themi, jo partnerët strategjik të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Rusi, Kinë etj etj, por nuk u pyet shumë për Shqipërinë. Tani kam një pyetje krejtësisht jo protokollare për ty. Keni pasur një guid si gazetar që duhet prekni këto çështje dhe jo ato çështje? Grida, ju e njihni mirë se si organizohen konferencat për shtyp të këti niveli. Ishte dakordsuar me Departamentin Amerikan të Shtetit që në këtë konferencë të bëheshin dy pyetje nga gazetar shqiptar dhe dy pyetje nga gazetar amerikan. Kështu që nuk ka patur një guid në mënyrë kategorike se çfarë pyetje do bëja unë si gazetari Top Channel apo kolega ime tjetër e televizionit Klan. Kemi qenë të lirë të bëjmë pyetjet tona. E kam pyetur sekretarin Blinken se përse nuk e takoj opozitën pasi të gjithë ne e dim fare mirë që për Departamentin Amerikan të Shtetit opozitat në të gjithë botën janë të rëndësishme për proceset demokratike, jo më larkë se për para 3 vitesh Gabriel Escobar ka ngjitur shkallët e selis të Partisë Demokratike këtu në Tiranë, vizitore shpesht ka qenë ish ambasadorja Yuri Kim, ka qenë ambasador dhe më përparshëm Withers, Arvizu e të tjerë. Pra, ky ishte konteksti pse unë bëra atë pyetje, pa diskutim që duaj bërë edhe pyetja, sepse vizita e Blinken kishte edhe një karakter për çështje sigurisë, përsa i përket përpjekjeve që një pjesë e portit të Durrësit të kthehet në një bazë detare të NATO-s, e cila do ta kthente Shqipërinë me dy baza të NATO-s, një ajrore, ajo e Kuçovës për cilën sekretari Blinken tha se do të inaugurohet pasi muaj, dhe një tjetër, një bazë detare përfshi këtu edhe prezencën e një komande të forcave amerikane, jo vetëm për rajonin, por edhe për ndërhyrjet mundshme në Europë. Medi, kjo mbyllje na mjafton për të qenë, le të themi, falendërues ne për vizitën në kuptimin strategjik, historik, makro, dhe unë falenderoj ty që qëndrove me ne në këtë lidhje drejt për drejt dhe ke gjithë ditën që ndjek vizitën e ti dhe je i palodhur. Të falenderoj Med Veliu. Mirë mbroma Elisa Spiropali, ministre për parlamentin, kënaqësi që të kam këtu. Mirë mbroma Alfred Lela që të prezantoj Meti me padurim. Mirë mbroma Robert Rakiflari, Lir Babaramo, mirë mbroma Lorenz Vangjeli, mirë mbroma. Zonja Spiropali, tani, duke ju ndarë sukseseve të qeverisë që qeveria të nëtonë të thot të parat. Në fakt, folur për Shqipërinë dhe jo për qeverinë. Mbal një post i cili nuk ta kanë zili për nga portofoli, po për nga portofoli takimeve duhet dhe ta kenë zili në një farë mënyre, nëse është kjo Shqipëria që ka hapur negociatat tashmë. Qfar është arritje për Shqipërinë, jo për qeverinë, realisht, nga kjo vizit? Qfar patë si arritje dhe cilat ishin, le themi, ato që mund të thuen publik dhe që ju i thatë në koridore tuaja si direktiva të aleatit strategjikë? Në këtë rast besoj se interesi i Shqipërisë dhe interesi i qeverisë, ashtu si dhe interesi i gjithëve përputhen, çka është gjë e mirë dhe mua nuk më duhet të rëndis këtu sukseset e qeverisë, po dua të them me bindje që ky takim ishte një gur kilometrik në marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë për të gjitha arsyet, një thellim i partneritetit ton strategjik, i cili shkon patjetër në interes të Shqipërisë. Një marrëdhënie që jo vetëm nuk diskutohet, por është zgjeruar, është thelluar, sa i takon çështjeve të sigurisë, të investimeve në fushën e mbrojtjes, të paqes në rajon, të normalizimit marrëdhënieve, të faktorit shqiptar që është kthyer në një faktor vërtet stabiliteti për të gjithë rajonin, të situatës së posaçme të sigurisë sot në rajon Evropë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në botë, dhe unë besoj që Shqipëria ka vendin e saj në të gjithë këtë kuadër që nuk është më... Mund të themi gjëra më sasiore, më konkrete në aspektin e sigurisë. Konkretisht, Shqipëria sa po ka dalë nga një
besoj detyre kryer në mënyrën më të lartë mundshme në Këshillin e Sigurimit, si partner shumë i afërt i Shtetet Bashkuara të Amerikës, si bashk penbajtëse me Shtetet Bashkuara të Amerikës për çështjen e Ukrainës, ka treguar që është jo vetëm një Z i fort për çështje të sigurisë dhe raporteve shumë të qarta që ka me vendet e lindjes dhe me Rusinë në këtë rast, pra e ka dëshmuar që është një partnere e vogël, por e vendosur e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të lira rajon, dhe një po përfiton në të gjitha nivelet, nuk përfiton vetëm në diçka. Është një partnere besuar në NATO dhe them vetëm për qeverinë aktuale, po vimësisht është treguar një partnere besnike edhe në NATO, po posaçërisht vitet e fundit ku nevoja për si për të shtuar buxhetin për mbrojtjen dhe investimet në mbrojtje, ashtu dhe për të treguar që kur duhemi, ne jo vetëm kërkojmë siguri, por edhe japim siguri, siç ishte rasti i strehimit të refugjatëve afgan, ishte vendi i parë Shqipëria që u ofrua Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë mision që ishte në fakt jo i lehtë, e për të vijuar pastaj me gjithë partneritetin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës na kanë dhënë në procesin ton integrues, duke e parë integrimin e Shqipërisë jo si një çështje të izoluar të plotësimit të disa kriterëve burokratike, po si një interes geostrategjik, okay, edhe tonin, edhe të rajonit, okay, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo tashmë është e qartë gjatë gjithë ditës. E vimësisht po mesazhet që janë çuar. Ja vlen gjithmonë ta theksojmë që Shqipëria nuk është ai vendi i vogël, i izoluar dhe pa rëndësi, po është një vend ku sot kemi bazën më të rëndësishme të NATO-s në rajon, po dhe një nga bazat më të rëndësishme në gjithë Evropën lindore, dhe ku reforma në drejtësi, që është dhe ai një gur kilometrik në rrugën e zhvillimit Shqipërisë e në mbritjen e disa kritereve, jo vetëm për procesin e integrimit, po në tërsi për zhvillimin e Shqipërisë, nuk mund të ishte bërë pa mbështetjen e fortë të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Do të them përsëri te ty, patjetër ka një momentum që do të pyes. Fakt dita jote sot duhet kishte nisur me një interpelancë ku ti zëvendësoje Ramën. Edhe gjë që nuk u krye apo e kishit në xhep që nuk do kryej, edhe se për shkak të mënyrës se si opozita e ka strategjinë, e dije që nuk do të ndodhte interpelanca apo prisi që thatë dhe ju në hyrjet fjalës tuaj, un jam ministre pa xhep. Grida, kështu që nuk kisha asgjë në xhep, si plan B. Kisha në xhep, un atë detyrë, atë punë bëj. Kam bërë edhe herë të tjera interpelanca në kuvend, sepse është normale që kur kryeministri është në Bruksel, për shkakun siç ishte sot në atë orë, nuk mund të bëj interpelancë në kuvend dhe ja delegon atë ministrit për marrëdhëniet me parlamentin ose një ministri tjetër, në këtë rast është gjykuar që duhet ta bëja unë, pra nuk është një gjë. Nuk ishte rësi për ty asgjë. Por më vjen keq për kolegun Agalliu, të cilit ju bërtit edhe ju shkul mikrofonin në mënyrën më të pahishme të mundshme. Nuk u ankuaj, nuk e pashë gati të për këtë. Nuk e kuptoj pse kanë këtë drojë në frikën të reagojnë disa nga kolegët e opozitës, po thjesht largohen nga salla. Kjo nuk është çështje jona, ne reagojmë sa herë.